La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ma lana rabbun siwa. Allahun subhanahu wa ta'ala falënderojmë, vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe strehim kërkojmë. E pasi që kemi falënderu Allahun subhanahu wa ta'ala, Salavatet dhe selamet më të përzemërta ia dërgojmë vulës profecisë, zotëriut njerëzisë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të ndershme dhe fisnike, shokëve të tij bujarë dhe besnikë, neve dhe gjithë atyre që vazhdojnë ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën kur do të takohen me Allahun subhanahu wa taala. Hutben e sotme nuk do ta zgjasim shumë pasi që jemi edhe agjërueshëm, vetëm do të ceki, do të nxjerri disa dobi që na lën neve me kuptu Ramazani apo agjërimi. Vëllezër të nderuam, muaji i Ramazanit nuk është vetëm një periudhë e përkohshme e adhurimit. Mirëpo është një shkollë nga ana e Allahut subhanahu wa taala që na mëson neve se kush ne mund të jemi në të vërtetë. Pra, jo vetëm gjatë një muaji, por kush mund të jemi në të vërtetë gjatë gjithë jetës tonë. Ë e para mësim është syfyri. Kur zgjohemi në errësirë për syfyr, neve zgjojmë s'bashku dhe familjet tona pse? Vetëm se me fitu kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. E nëse ne jemi të gatshëm vëllezër të nderuam, mu zgju për syfyr në mesin e natës, atëherë ne kjo e dëshmon qartë se ne jemi ata që mundemi mu zgju edhe për namazin e sabahut. Nëse ne jemi të gatshëm që në ora 7 mu zgju dhe me shku në punë, sepse e dim që nga puna kemi përfitime, atëherë ne duhet me qenë edhe më të gatshëm mu zgju për namazin e sabahut që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy rekate të namazit të sabahut janë më të vlefshëm se sa dynjaja dhe çka ka në të. E dyta vëllezër të nderum janë teravit. Në Ramazan qëndrojmë gjatë në namaz. Në Ramazan dëgjojmë Kur'an dhe zemrat tona lotojmë. Jemi të gatshëm që për një orë, pra për teravi me fal 33 rekate namaz. E kjo vëllezër të nderum dëshmon qartë se zemra jonë ka kapacitet për lidhje të gjatë dhe të thellë me krijuesin tonë. Nëse ne jemi të gatshëm për Ramazan me fal 33 rekate namaz vetëm për një orë, kjo dëshmon qartë se ne jashtë Ramazanit nga këto 20 rekate që janë teravi pra nafile, mundemi t'i mbajmë vetëm 2 rekate gjatë vitit. E nëse jemi prej atyne që s'i falim farzet, Kur jemi të gatshëm me fal një orë kaq shumë namaze, kjo dëshmon qartë se ne mundemi me ja nda pesë kohëve të ditës nga 3 minuta për secilin namaz. Mësimi i tretë o vëllezër të nderum është që Ramazani na jep e ajo është vetëpërmbajtja. Vetëpërmbajtja nga epshet dhe nga nefsi jonë. Neve Allahu subhanahu wa taala gjatë agjërimit na ka ndalu disa gjana që jashtë agjërimit i kena të lejume. Pra na gjatë agjërimit vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, nuk ham bukë dhe nuk pim, nuk kryejmë marrëdhënie. Pra gjanat që jashtë Ramazanit i kemi të lejume mirëpo gjatë Ramazanit vetëm për hir të Allahut nuk i bëm. E kjo dëshmon qartë se ne mundemi mi vetëpërmbajt nefsin dhe egon tonë nga shumë mëkate apo gjynahe edhe jashtë Ramazanit. E ai njeri o vëllezër të nderum që mundet me ju përmbajt nefsit tij, ai njeri që mundet me ju përmbajt epshit tij, ai njeri fiton kënaqësinë e Allahut. E ai që fiton kënaqësinë e Allahut e ka fitu xhennetin, sepse këtë e ka premtu Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu në Kur'an, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, fa inna al-jannata hiya al-ma'wa." Ai thot Allahu subhanahu wa taala që i frikësohet qëndrimit para Zotit tij dhe e ndalon veten, nefsin nga epshi, për atë njeri thot vendstrehim i atij njeri është xhenneti thot Allahu subhanahu wa taala e premtimi i Allahut zbatohet. Allahu subhanahu wa taala thot wa ma yubaddalu al-qawlu laday. Kur un premtoj diçka, fjala jeme nuk ndrohet. Pra o vëllezër të nderum, po e mësomi se agjërimi po na mëson vetëpërmbajtjen. Agjërimi qenka dhe na mbronka nga shumë dobi, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ju të rinj thot, kush ka mundësi le të martohet. E kush thot nuk ka mundësi mu martu, atëherë thot le të agjëroj, sepse agjërimi thot është mburojë për te. Agjërimi pra qenka mburojë nga epshi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mburojë nga mëkati dhe mburojë nga zjarmi i xhehenemit. Pra vëllezër të nderum në këtë Ramazan po mësom se kush na mundemi me qenë në të vërtetë. Mundemi me qenë nga ato që e falin namazin e sabahut. Mundemi me qenë nga ata që e fal, i falkën gjitha farzet, por edhe falkën nafile. Mundemi me qenë nga ata që ju vetëpërmbankën epshit dhe nefsit tyne. Dhe po na mëson agjërimi apo Ramazani o vëllezër të nderum ndjenjën e të varfërve. Siç thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, li tukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Pra që ta madhëroni Allahun për atë që ju ka udhëzu dhe të jeni falënderues ndaj tij. Për çka o vëllezër të jemi falënderues? Të jemi falënderues për mirësitë dhe begatitë e panumërta që na i ka dhuru Allahu subhanahu wa taala. Kur ndjejmë uri gjatë ditës së agjërimit, fillojmë ta kuptojmë gjendjen e atyne njerëzve që urinë nuk e kajnë adhurim, mirëpo e kajnë përditshmëri. Ne po e bajmë urinë për adhurim për hir të Allahut, ndërsa ka njerëz që këtë s'e bajnë për adhurim, po e kajnë përditshmëri gjatë gjithë jetës tyne. Kur neve po na thahen buzët nga etja, po i kujtojmë ato nëna dhe ato baballar që nuk munden me gjetë ujë të pastër për m'i dhanë me pi fëmijëve tyne. Allahu subhanahu wa taala po na mëson përmes agjërimit t'i kujtojmë ato njerëzit që po vuajnë. Sot ne kur të ulemi në iftar, në sofrat tona, kur t'i kemi sofrat mbushura me lloj-lloj gjellsh, mas me ditë prej ku me fillu e mas me ditë ku me mbaru, Të kujtojmë o vëllezër të nderum që ka familje që e presin akshamin mes frigës, e presin iftarin mes varfërisë, e presin iftarin mes bombardimeve. E ato janë o vëllezër të nderum vëllezërit dhe motrat tonë atje në Palestinë që edhe nuk dinë a kajnë mi prit iftarin fare. E lusim Allahun që atyre t'ja përmirësoj gjendjen, e Allahu subhanahu wa taala armikun zullumqar Allahu e poshtroft n'mënyrën siç din ai ma s'miri. Ka fëmijë o vëllezër të nderum që urinë nuk e ndjejnë si ibadet, mirëpo e ndjejnë si mungesë të bukës. Dhe ka nëna e baballar që agjërojnë, por nuk kajnë se, mi çka, se me çka mi çel iftarin e tyre. E kjo vëllezër të nderum, këtë na mësen agjërimi neve, këtë na mësen Ramazani neve, që mi falenderu Allahun subhanahu wa ta'ala, për këta mirësi dhe për këta begati të panumërta që nëse fillomi mi numru nuk mundemi. Sepse thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Nëse. doni mi numru të mirat që ju ka dhanë Allahu nuk mundemi nuk mundeni mi numru, sepse të mirat e Allahut janë të pafundme. Vetëm mjafton që pak me meditu për ta të mirat që na i ka dhanë Allahu. Mjafton mi përkujtu dhe mos mi shiku për ditë thu se Allahu e ka obligim me na i dhanë. Mirëpo Allahu është duke na i dhanë vetëm prej mëshirës të madhe të tij e e falënderojmë Allahun subhanahu wa taala pa fund. Vëllezër të nderuar, është transmetu nga Xhabiri radiallahu anhu se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çdo iftar në momentin në momentin e çeljes së agjërimit Allahu subhanahu wa taala liron robër nga zjarmi i xhehnemit dhe i ban Allahu subhanahu wa taala prej xhennetlive. Paramendone o vëllezër të nderum një njeri që është dënu me burg të përjetshëm dhe ai pret vetëm ndonjë amnisti nga mreti që mi liru atë prej burgut se s'ka shpresë tjetër. Dhe mreti i thotë atij që për çdo vjet ka me qenë një muj që nëse i punoni këto vepra, ato që janë me burgim përjetshëm kam mi liru nga burgu. Dhe kur vjen ai moment, çka ban ai njeri që mu liru nga burgu? Mundohet mi punu tana vetëm me dalë prej aty. E Allahu subhanahu wa taala thotë që në Ramazan, çdo natë të agjërimit, ato robër emri i të cilëve është i shkrumun prej listës së xhehenemlive, Allahu subhanahu wa taala zgjedh nga ta dhe Allahu i ban prej xhennetlive. Pra o vëllezër të nderum, për çdo ditë Allahu në Ramazan liron njerëz. Por pyetja jonë është a po jetojmë me vetëdijen se sonte mundet me qenë nata jonë, apo nesër mundet me qenë nata jonë, apo gjatë këtij Ramazanit kur çelim iftarin, Nëse kemi qenë prej atyne që kemi vepru siç ka kërku Allahu subhanahu wa taala, mundet me qenë emri jem dhe joti në listën e atyne ku Allahu subhanahu wa taala na përgëzon me xhennet. E o vëllezër të nderum, si mi dallu që Allahu subhanahu wa taala na i ka falë mëkatet. Pra na ka ba prej atyne që i ka përgëzu me xhennet, një ndër gjasat që njeriu mi dallu që Allahu ja ka falë mëkatet, është kur ato vepra të mira që nuk i ka pas dashtuna deri tash, me ju ba dashtuna. Nëse ke fillu namazin mi dasht ma shumë, e ma herët nuk e ke dasht, dhe nëse ke fillu mi urry mëkatet që deri tash i ke punu, atëherë dije o vlla i nderum që Allahu subhanahu wa taala inshallah t'i ka fal mëkatet. Sepse këtë e thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ku thot walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi kulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuka wal isyan. Pra Allahu subhanahu wa taala kur e fal robin e vet, ja ban të dashtun imanin atij dhe besimin ja zbukuron në zemrën e tij dhe në anën tjetër ja ban të urrejtun mohimin, shthurjen dhe mosbindjen. Të tillët janë pra ato që Allahu subhanahu wa taala i ka udhëzu. E nëse je prej atyne që ka fillu ke fillu mi dash namazin, ke fillu mi përjetu lidhjen me Allahun subhanahu wa taala, ke fillu mi përjetu veprat e mira dhe ke fillu mi urry ata mëkate që i ke punu ma herët, dije se inshallah me lejen të Allahut, Allahu t'i ka fal mëkatet që je pendu. Andaj vëllezër të nderum, ne marrim një mësim të madh nga Ramazani, se kështu siç mundohemi me qenë në Ramazan, Ne mundemi me qenë në të vërtetë gjatë gjithë jetës tonë. Ne nuk e kena vetëm në ditë të caktuara adhurimin, por e kemi gjatë gjithë jetës. E Ramazani nuk është pra një rritje e përkohshme e imanit, por është provë se ne me iman mund të jetojmë çdo ditë. Andaj o vëllezër të nderum do ta përmbylli hutben me një fjali. Që këtë kjo duhet të jetë motoja e jetës tonë. Ta jetojmë jetën sikur të jetë Ramazan në mënyrë që vdekja jonë të jetë Bajram. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na pranojë. Amin. Wa quli qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.